Horoskopi i datës 20 prill, parashikimi për se cilën shenjë. Dashi, ashtu si një lojtari mirë shahu, duhet i parashikoni lëvizjet e njerëzve të tjerë dhe të qëndroni disa hapa për para. Kjo nuk është për konkurencë, por për të mos humbur shumë kohë. Dimi, më shumë njerëz se kur kanë rënë në dashuri me ide tuaja dhe ata janë të interesuar të flasin me ju tani. Pra jini me sa më shumë njerëz që të jetë mundur dhe shijoni ndjenjën e të qenit një yll. Binjakët, të qenët i kujdesshëm me paratë nuk do të thonë se i jemi kopratës. Paratë tuaja janë tuajat për të shpenzuar, megjithatë mos i shpenzoni ato në gjërat e gabuara. Duke qenë një kalorës i keq, nuk arrini asgjë. Gaforia, diçka brenda jush është pak e tensionuar sot. Qetësoni. Ky shqetësim është shkaktuar ndoshta nga pasiguria që po ju rrethon. Shikoni faktet dhe ju do të jeni në gjendje të qetësoheni. Mos lejoni që pesimizmi të jetë më i fortë se sa ju. Luani, modestia e rreme është shëmtuar, prandaj mos u ndjeni fajtor nëse ndjeni krenar. Sigurisht nuk duhet të dilni duke bërtitur rreth asaj se sa të mrekullueshëm jeni, por nuk ka asgjë të keqe kur pranoni se keni punuar shumë për suksesin tuaj. Virgjëresha, parashikohet të jetë një ditë pozitive pa ndonjë arsye të veçantë. Është aspekti planetar që ofron energji e cila transmetohet pozitivisht mbi ju. Mos mendoni për asgjë tjetër përveç se të jeni të gëzuar. Peshorja, sot aftësia juaj për të vlerësuar gjërat më të vogla në jetë do të të ndihmojë jo vetëm ju, por edhe njerëzit për të cilët interesoheni më së shumti. Për sa i përket aspektit profesional, mund të merrni lajme të mira. Akrepi, nëse keni humbur besimin në fuqitë tuaja intuitive, mos u shqetësoni. Besimi juaj do të rivendoset me një zhvillim të pazakont gjatë ditës. Kur të ndodhë, do të ndjeni mjaft mirë dhe i përmbushur. Shigjetari, a e gjeni veten të tërhequr pas një personaliteti të kundërt? Njerëzit me energji të ndryshme mund të jenë hipnotik dhe tërheqës, por këto dallime gjithashtu mund të çojnë në shumë konflikte. A jeni gati për këtë? Britsjapi, duhet të përpiqeni të përqafoni me gjithë zemrën ndryshimin dhe idetë e panjohura sot rreth jush. Ato do t'ju tregojnë në mënyrë më të mirë për të bërë diçka për të cilën keni shumë interes. Çdo herë që përballeni me diçka që ju duket intriguese, ndiqeni atë deri në fund. Ujori, femra do të jenë një forcë e shquar në ditën tënde, prandaj dëgjoj zërat më të buta rreth jush dhe me vëmendje më të madhe se sa zakonisht. Përpiquni të kuptoni kompleksitetin në gjërat që ju rrethojnë. Mos e lejoni veten të penalizoheni nga detajet. Peshqit, të rrethoni veten me njerëzit që ju duan është diçka që të gjithë e duan, por zakonisht është një koncept mjaft ambicioz. Sot energjia rreth jush është më pozitive se kur, kështu që gjeni kohë për një mbrëmje relaksuese.